Prej viti 2009, me vendim të marrë nga kuvendi i Shqipërisë, te dhjetori përkujtohet si festë kombëtare në nderim të të gjithë studentëve të dhjetorit 1910 dhe gjithë rinisë shqiptare. Më të dhjetor 1910, një grup studentësh e pedagogësh të universiteteve të Tiranës u bën iniciator e protagonist të kthesës së madhe historike, protestave paqësore që sollën rënien e sistemit komunist dhe lindjen e demokracisë. Qytetarët Dosak u shprehen se kjo ditë shënon ditën më të bukur të popullit shqiptar. 8 dhjetori është dita e rinisë, përmbysja e diktaturës dhe vendosja e demokracisë. Erdhi një ditë e bukur, e re, me shpresë për të rritë edhe për ne që të gëzojmë. 8 dhjetori është dita më e mirë më për shqiptarët, o qoftë e bekume, 8 viti më i marë, inshallah. Ska më ditë më, ditë është dita më shënume. Është për mënytja çdo gjomë, së është për me folë më më të epër, se e din fmit e vengjër, së dhjo ne kemi i shala i ditë e bekaqë për këtë popo, për këtë njerës mirë, këptam, për këtë qytetarë, të nërshëm e turë të bute. Me gjitha të nuk munguan as qytetarët të cilët shprehen pesimizmin pasi si pas tyre po pësojmë një këthim brapsht në ko. A gjërëzim e diktaturës dhe shumë mirë që na erdi kjo ko, po prapë jemi gati në këthim. Mbrapsh po kthehemi në duket. Ardhja e demokracisë në Shqipëri. Ju si e kujtoni? Shumë keq. Pse? Po s'na dha gjë. Do që të rikthehemi prapë në komunizëm. Komunizëm? As mos ja dëgjoj fshim emrin. Të paktën kaq që sa kemi dhe të vdesim rat. Te dhjetori është fillimi i lëvizjes studentore. Përpasoi edhe iniciojë pluralizmin politik në Shqipëri. Më vonë krijuam partitë politike pasaj, u kriju Partia Demokratike, si pasaj grevës së rinisë studentëve. Dhe kjo është pjesa e rinisë, por që simbolizon gjithmonë lëvizjen studentore. Nuk e di se sa të kënaqur do të jenë populli me këtë lëvizje dhe ardhjën e demokracisë në Shqipëri, por që unë kam dyshimet e mia. Sot bën 31 vite nga ngjarjet e dhjetorit që shënuan pluralizmin politik.